Islami në përmjet haditheve 3. Veprat e mira I tërguar i Allahu të pa që e qofë bitë, e përmbledh kështu mesajin që përmban këja jetë. Allahu nuk shë fytyrën dhe pasurin tuaj, por shë zemërat dhe veprat tuaj. Nëse do të meret parasysh a jeti kuranor, pasuria dhe fëmijët janë stollite jetës së kësaj botet, por veprat e mirët qëndrueshme janë më të mirët e zote ytë përse i përket shpërblimit dhe shpresës për shpëtim, mund të thuët se epiteti baki të qëndrueshme është ti pari themelorive pra vetë mira. Por këto mirësi të qëndrueshme përfshin ato që robi i len paskur vdes edhe ato që i mërë me vetë, një hadith, Pe i kamberi i dashur vërën se robi vazhdon të përfitoj se vape edhe pas vdekes të ti nga dje dobishme që ka lën, pëmijet e mirë që lutën për të edhe nga bamirësit të cilat vazhdojnë të sielin dobi. Prej këtyre janë investimet e qëndrueshme si ndërtimi një gjamije, i një bujtine për uftarët dhe furnizimi me ujë një vendi që përmenden në një hadith tjetër po si pas asaj që në njoftoni dërguari i yn pa që e qovën bita. Tëri e ndjekin të vdekurin derin varë, dy prej tyre këthehen mbrapsht, kurse njëra mbetet me të. E ndjekin familja, pasuria dhe veprat. Familja dhe pasuria këthehen mbrapsht, kurse vepra mbetet me të. Veprat e mira kanë rëndësi shumë të madhe për moslimanët, si për jetën e kësaj bote, ashtu dhe për ahiretin e tyre. I tërguar i Allahut, një beduini që e pyeti se kush është më i dobishmi i njerëzve, ju përgjigjë se është i jetë gjati dhe dhe për miri. I tërguar i unë, pa që e qofë mbi të, duke vënë në duke se jetë e kësaj bote dhe të mirët e saj, që duke të sikur nuk do të mbarojnë kur, mund të shterojnë papritur, i ka paralemruar kështu shok të ti shpejtoni të bëni vepra të mira, para se t'ju vinë shtatë gjëra. Qëprisni, varfrin që ju bëni të harohet gjdo gjë, pasurin që ju nëzirë binarësh, së mundjen që prishën shëndetin, pleqerin që ju matu feps, vdekjen që vjen papritur. Dë gjallin, më të keqin e të priturve, apo kja metin që është më i të mershëm, dhe më i dhimshëm se të gjitha. Shpejtoni të bëni vepra të mira para se të shfaqen sprovat që u ngjajnë net të erta si katran, sepse në kohë të tilla njeriu do të gdhihet besimtar e mbramja do ta gjejë jo besimtar, ose do të ngryset besimtar e do të gdhihet jo besimtar. Të tillët do ta shesin fenë tyre për përfitimet kësaj bote. Në Kur'an Gjdo vepër e mirë, e bukur dhe dobishme që bëhet për të arritur pëlqimin e Allahut, përmendet si salihat, veprat mira, kurse ata që i kryen ato përmenden si salihun, vepër mirë, bëmirës, të mirë. Vepërmirët ashtu si që jepen si shembul në këtë botë, edhe në ahiret do jenë në krye të të fituarve. Në Kur'an ata janë përmendur mes njerëzve që Allahu i ka bërë të arrin begatin së bashku me pejgamberët, me të drejtët dhe dëshmorët shahidët. Edhe i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, shpërblimet që do të arrin ata i ka shprehur kështu me gjuhën e krijuesit të lartë. Për robrit e mi, mirë bërës, kanë përgatitur gjëra që syri nuk i ka parë, veshin nuk i ka dëgjuar, dhe mendja nuk i ka përfytyruar. Pe i kamberi i pa që e qofë në bitë, i cili gjithë një dëshiron të tjetë bashkë me mirë është prehur se miqtë e ti të vërtet janë Allahu i madrishëm dhe besimtarët dhe për Robrit mirë janë njërës të bukur për të cilët Allahu kam bjellë farën e dashuris në zemra sa për ata që besojnë dhe bëjnë veprat mira, i gjithë më shirëshmi e do të kryojt dashuri në zemrë. I dërguari i Allahut pa që e qofën bitë ka thënë, nëse Allahu i dëshiron mirësin një robi, i mundëson ati që ta kryoj atë mirësi, kurse pyetje se sahabve të nderuar, o i dërguari i Allahut, si e bën Allahu këtë, i është përgjigjur se, i a bënd të mundur ati robi që të kryu e veprat mira para se ti vif dekja. Në thelb të fjales salah, isla, që me plot kuptimin e fjales është e kundrëta e termit fesad, ifsad, prishje, shkatrim, bartë në kuptimin e të qenit konstruktiv të përmirësimit, regullimit, vanjes pachës. Allahu i lartë madhruar duke thënë A ti trajtojmë njësoj ata që besoj në bëjnë veprat mira me turbuluasit në tokë? A ti trajtojmë njësoj të devocmit dhe të mbrapshtet? Vanë duke funksionin pa që vanës të punës mirë, i dërguari i Allahut duke theksuar se regullimi i mardhenjeve mes dy njerëzve, i slahu dhe atil bejnë është punë më e lartë se agjerimin afile, namazi dhe lëmosha, sadakaja, ka bërë të ditur se futja e përqarjes, fesad, mes dy njerëzve është një veprim që e që rënjohës patja. Besimi është kushti i parë dhe më i rëndësishëm që një vepër e mirë të jetë pranuar tek Allahu. Ka një sër premtime shujnore se përpjekjet e atyre që pas besimit bëjnë vepra të mira, nuk do të shkojnë dëm dhe se atyre do t'u jepet shpërblim i pandërprerë. Veprat e mira që kryen pa besim në jetën e ahiretit nuk do t'i sjellin asnjë dobi vepruesit. Allahu nuk do të pranojë asnjë vepër që nuk bëhet vetëm për hir të Tij. Kjo do të thotë se vepra që nuk bart pëlqimin e Allahut nuk do të llogaritet me veprat të mira. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të lajmëron se atyre që punojnë për të tjerët, posa Allahut, në ditën e gjykimit do të thuhet. Kush i ka vënë këtë tjetër ortak Allahut në një vepër të mirë që ka bërë, se vapin e saj le ta kërkoj nga tjetri në fjalë. Allahu është më larg se çdo kundrejt ndrejt çdo lloj ortaku. Në Kur'an mund të shihet qartë se veprat e mira ofrohen si alternativ për të këqijet dhe mëkatet. Kjo alternativ vlen edhe për të këqijet që robi ja ka bërë vetës, edhe për ato që ja kanë bërë të tjerët. Allahu i lartë madhruar dhe për në mirë në e prezenton si pjesë të pendimit. Nëse dikush nga ju bëndu një vepër të keqe pa e ditur, e pastaj pendohet e përmirësohet, a i du të gjejë Allahun falës dhe mëshiruës. Besimtarët, Ashtu si që përpikjen që të këqijet, që va kanë bërë të tjerve tjelë minojn, duke va këthyrë me të mira tyre, po në përmjet veprave të mira, mund të regulojnë të keqen që u kanë shkaktuar të tjerëve dhe vetës. Për të falur pa drejtsia që i është bërë tjetrit apo e keqe që i është shkaktuar, nuk me afton vetëm pendimi dhe të ubeja, amendi, por duhet reguluar ajo pa drejtsi. Për shembul, A i që ka bërë pa duke shkelur, mbinderin e dikujt, apo duke përvecuar pasurin e tjetrit, duhet të shlyej këtë pa i para ditës e gjukimit. Ose duhet t'i kërkoj faljen, halalëk, ati që i ka bërë keq, ose t'ja kompensojt keqën. Nëse nuk e bën këtë, atëre privojt edhe nga të mirat që ka bërë. Njeriu që kësisoj ka shkelur të drejten e një robi, nuk mund të shlyë dhe të apastroj të keqen që ka bërë, edhe si kur të falet e të lutet nga mëngjesi deri në mbramje. Por nëse mëkati është i til që të sënon lidhjen e ti me Allahun, sigurisht në këtë rast gjdo mirësi që do të pasoj pendimin e sinqert, do të apastroj mëkati, sepse veprat e këqia mund të shlyën vetëm veprat e mira. Duke qenë se takua, dhe voçmëri do të thotë që muslimani ta mbrojë veten nga dënimi i Allahut duke bërë vepra të mira, atëherë veprat e mira jo vetëm që shlyejnë mëkatet, por njëkohësisht shndrohen në mburojën e devotshmërisë dhe e pengojnë besimtarin të mëkatojë. Muslimani vepron në përputhje me porosin pejgamberike. Kudo që të jesh, ki kujdes të mos e kundërshtosh Allahun pasi të bërë një të keqe, me njëherë bë një të mirë që të shlyë të keqen, dhe e kësisoj arin të mbroj vetën. E drejta, e mira, e bukura, duhet të reflektohen jo vetëm në jetën orto praktikës, adhurimeve fetaret besimtarit, por edhe në moralin dhe në gjitha dhe primet e ti. Atere gjdo besimtar, duhet të përsëris shpesh këtë lutje që në kam suar pejkamberi unë i dashë. Zoti im, më bëj të arri më të mirën prej veprave dhe më të bukurën prej moralit. Vetëm ti e bën robën ti arri ato. Më mbro nga punët e këqija dhe nga morali i keq. Vetëm ti mund të më mbrosh prej tyre. Ato që do ta shoqërojnë robën edhe në vdekjen e tij dhe që do ta rëndojnë peshorën në anën e se vabeve, pa dushim që do t'jen veprat e mirat besimtarit. Edhe në porosin hynore dhe që të njeri letësho se që ka përgatitur për të nesërmen, përgatitje në fjalë nuk janë veqse veprat e mira. Sigurisht që Robi nuk hynë do të në gjenet vetëm me veprat e mira që ka bërë, pa më shiren dhe mirësine Allah, por besimtari, përveç besimit dhe veprat e mira, nuk ka kapital tjetër që t'ia ul ankthin për jetën e amshuar dhe që t'i bëhet shpresë për shpëtim. Thuaj: Punoni se Allahu i dërguari i tij dhe besimtarët do ta shohin punën tuaj. Së shpejti do të ktheheni tek ai që ditë të dukshmen dhe të pa dukshmen, e a i du t'jo njoftoj për atë që keni bërë. Atere, Kush përëson në takimin me Zotin e ti, letë bëj veprat mira dhe letë mos i shoqeroj asë në adhurim Zotit ti.